Prajsa një unë, si më thënë, mënyrën si funksionon më rilindja, gjithmonë artikulimet të tyre në bazë të sondazheve. Dhe fakti që një javë pas deklaratë, pasi e pompoj deklaratën, doli dhe bëri një tërheqje taktike, bëri një tërheqje dje. Zoti Rama nuk e bën këtë nga frika. Nga frika e drejtë për drejtë e një përballje. E bën nga frika e saj që, si më thënë, mund të vjerë avash avash. Dhe me sa duket, sondimi i këtij kërcënimi nuk ka ngjitur tek opinioni publik. Prandaj ai doli dje në mënyrë, si më thënë, dretarake, e shmangu dhe nuk e kam thënë kështu, tërhoq jam keq kuptuar, sepse sigurisht ai nuk ka frikë nga ligji edhe nga drejtësia që i kontrollon vet, as nga faktori ndërkombëtar që në mënyrë, domethënë, është e kot presi më nga faktori ndërkombëtar, nga ai që kemi thënë që i themi deri në këtë moment faktori ndërkombëtar. Vetëm që ai ka frikë dhe që gjithmonë artikulon që e orienton artikulimin e vet, por orienton edhe aksioneve politike janë sondazhet e brendshme të vetat, që sigurisht nuk i ka ato që shikojmë lart e poshtë nëpër kamp, por janë ato që i bëson realisht vet. Dhe me sa duket mesazhi që ka ardhur nga poshtë, nga ky lloj kërcënimi është që shqiptarët i kanë thënë provoje. Dhe prandaj ne pam një tërheqje dhe jam i sigurt që në vazhdim vështirë se do ta dëgjojmë këtë lloj kërcënimi për shqiptarët. Është një variant tjetër nëse mundem. Pa,